together. What I was looking for, I must marry Galan better. Aturi Malvis Ferry. Look at Shikona. You love the Shikona. What's the good para? You see? What's the Shikona? It's no way. What's the Shikona? Hajde, frikën e ka, ti dhe ka. E, kujtes! Dhe kujtes! E, per e i lepë të një. Lopë gjitari. Nuk po apë gjitari. Ora, mikë me qadrë kike, mësë mëri me qadrë. Dhe ima ta. Dhe ima ta. Ose ngjishëm litarin, hape litarin, e, hape litarin, ti hapur. Jetë pak i hapur litarin. Da i mrojë të njëte. Atyri! Po që ti bëjmë anë ti, Martin? Na, ti a bëjkë shumës. Hape kraun, hape kraun, fort! E, hape, të lumë! Bravo! Vidhë mestre, hej, vidhë forte, vidhë forte. Hej, orientohet të ura. Hej, asë e më slasë të një, më slasë të një. Më asë të flasë njëri. Hej, më asë forë njëri. Bëndi më lartë. Ajë gjalli vetëm të takonë lojë. Po, më asë flasë njëri. Lidhe fort, lidhe fort. Lidhe të më. Kape një qëllat një detaj. Kape që militaj. Hajde. Mosë të rritit, një vetaj. Hej, mosë mazarë dritën. Mosë mazarë dritën. Hajde. Kalojë një talë më talë. Kalojmë ata. Badë një talë më ata. Unë një shpire një. Te ura, te ura, te ura, di urne. Në kem, në kem. Hej, mos e të rishti. Të ndosë një pak një tajnë që të vidit të ndosë urej. Në barë, quna, quna, barë një fort pas vetës. Vosë të rishë litarit! Ore, më shonë të një, orë qaj një mërti? Aje ti rrugë në minë nga ju? Aje shme zurës të një, dhe? Vërë të në uri dhe? Aje shme në uri dhe? Aje, ti se toni, të uruar. Mosë flasë njëri! Mosë flasë njëri! Erdi! Ka erdi! Opa, opa! Bravo, bravo! Ka të lumpi! Bravo, Eno! Ka të lumpi!